53 familjet e fshatit Sutaj në Prenjas janë evakuuar deri në shkatrimin e shkëmbi që ndodhet sipër fshatit, i cili është kthyer në një rrezik serioz për jetën e këtyre banorve. Bashkia Prenjas në bashkëpunim me Drejtorinë e Përgjithshme të Emergjencave ka bërë të mundur vendosjen e 70 çadrave për strehimin e banorve deri në zgjidhjen e problemit të shkëmbit të paqëndrueshëm, nga i cili ditët e fundit janë shkëputur disa pjesë. Kryetaria bashkisë Miranda Rira u premtoi banorëve zgjidhje të këtij problemi, por deri në ndërhyrjen e ushtrisë banorët do të duhet të jetojnë në çadra, të cilat janë vendosur mes ditën e së hënës. Gjendja është nën kontroll, jemi duke e parë nga afër këtë situatë, kemi qenë mbrëmë në fshatin Sutaj. Duhet them të vërtetën që në fakt shkëputur një pjesë nga masivi shkëmbor dhe janë rreth 53 familje që rrezikohen nga kjo shkëputje. Prandaj ne jemi në kontroll të vazhdueshëm në të gjithë zonën. Kemi marrë dhe konsulencën apo edhe ndihmën e emergjencave civile, kemi lajmëruar prefekturën Elbasanit dhe jemi duke ndjekur problemin hap pas hapi. Shpresojmë që gjendja sa më shpejt të normalizohet. Situata është vështirësuar për shkak të rreshjeve të shiut dhe në ata së hënës nuk u ka ofruar as pak garanci banorëve për jetën, duke bërë që ata të shpërngulen drejt çadrave me shpejtësi. Në ditët në vazhdim ushtria do të ndërhyjë për shkatrimin e shkëmbit nëpërmjet eksplozivit.